Ambasada e Turqisë në Tiranë e ka cilësuar skandaloz vendimin e gjykatës së Durrësit, e cila vendosi hetimin në gjendje të lirë për shtetasin turk Mohamed Yasir Aydoğnuz, i cili akuzohet nga Ankaraja për pjesëmarrje në organizata terroriste. Në një reagim ekskluziv për Radio Televizionin Nora News, zyrtarët e ambasadës nënvizojnë se gjyqësorit shqiptar i është vënë në dispozicion i gjithë dokumentacioni nevojshëm për të mbajtur Aydoğnuz nën masën e arrestit me burg për një afat 40 ditor, bazuar mbi Konventën Evropiane të Ekstradimit. Megjithatë, përmes vendimit të dhënë më datë 13 tetor, gjykata e refuzoi kërkesën e ekstradimit përmes një verdikti skandaloz sipas tyre. Selia diplomatike e Turqisë vlerëson se ky nuk është një shembull pozitiv i luftës kundër terrorizmit. Ata theksojnë se Aydoğnuz dhe avokati i tij u munduan që ta politizojnë çështjen, duke vendosur në Gratsk gjykatësin. Tashmë, sipas ambasadës, një terrorist po lëviz i lirshëm me një pasaportë të falsifikuar, duke përbërë rrezik edhe për sigurinë e vendit tonë. Në qasjen e Ankaras, Mohamed Yasir Aydoğnuz është pjesë e organizatës terroriste FETÖ. Ky grupim, që sipas Turqisë drejtohet nga kleriku Fethullah Gülen, është organizatori i grushtit të dështuar të shtetit që ndodhi në Turqi në datë 15 korrik të vitit që lan pas. Aydoğnuz së bashku me familjen e tij u ndalua për herë të parë në portin e Durrësit mbi akuzën e falsifikimit të pasaportave ose të vizave. Ai u vendos përkohësisht nën masën e arrestit me burg, ndërkohë që kërkesa e ambasadës për të mbajtur të pandryshuar masën e sigurisë është refuzuar. E pyetur nga Ora News, gjykata e Durrësit tha se vendimi mbetet për të parë ditën e hënë kur do të bëhet edhe zbardhja e tij. Nëse gjyqtarja e çështjes do të rezultojë në shkelje të procedurave, ajo do të mbajë përgjegjësi për vendimin e dhënë.